Në djenin time radarët teknikisht nuk mund të fiken. Nuk fiken dot. Nuk ka një operator i zakonshëm apo i kualifikuar. Po kush i fiku? Që të lutem një sekond. Nuk ka asnjë mundësi që të fiken. Prokuroria kishte 2 vjet kohë të vërtetonte nëse në kuadrë të cilës do veprimtari kriminale këto radar mund të fiken. Unë e di që jo. Dhe unë kam prova që jo dhe i thash në seancë. Prokuroria le të vi dhe të thotë që jo, nuk është kështu, këta radar janë fikur. Unë e them, jo dhe jo, nuk ka ndodhur kur dhe nuk mund ndodhi teknikisht që të fiken radar, sepse siguria kombëtare në Republikën e Shqipërisë nuk i është lënë në dorë me një çels, një operatori cili do qoftë ky, në cilin do institucion, me çfarë do detyre, lart apo poshtë. Unë këtë thash, prokuroria që as e thotë, por e amendson, sikur kjo është pjesë e veprimtarisë kriminale, kishin 2 vjet kohë, ta verifikonin, unë këtë thashë.